ndërkohë, a më nëshme të regu për qëndrimin zyrtar që ka qeveria juaj për idejnë, u përgjigje në pytjen e kolegës, mirë po më konkret të jesh, sepse thonë shumë kush në Kosovë thot se ju pas kesh një marveshje me Vučićin diçka të mshëft për ndarjen teritoriale të Kosovës. Dhe një pytje për juve, zëtëri Aradinaj, a më nëshme në regu, a jeni pëndu që keni votu demarkacionin, kërë dhe gjumë edhe kryeministrin shqiptar duke thonë se po del që është një gabim i madh kjo. Dhe një pyetje më falë se... Po e dëgjove këtë ti, apo në Kazan? Cilë? Në rritë se jam mund këtu. Kur qëkosh e Kazani, mund t'i thush këto, po me mund këtu, ku e dëgjove ti që thash është gabim i madh? Unë së thash është gabim i madh. E përmendë disa herë, e cekë që është demarkacion, demarkacion. Shko në Kazan, edhe folë qatë dush, po këtu, kur jam unë përbalë, ti më jetë nga Kazani? Po kështu interpretu nëse përmend disa herë, atëherë del që është gabim. Unë jam këtu, më jam gjallë akoma. Po. Këtu jam. Dhe një pyetje tjetër... Ndeshe hajde në prekta, kuptosh, jam gjallë. Dhe një pyetje tjetër, a jeni sharu me ministrin Ahmetaj për deklarimin e ti që nuk ka qenë në favor të Kosovës, dhe më pas doli sa ju pëndu dhe e shlyti atë postimit që e ka pas. Faleminderit. Ministri Ahmetaj nuk është pëndu. Dhe nuk ka për çfarë të pëndohet. Ministri Ahmetaj ka folën parim. Dhe ka thënë në parim tarifat janë të pashëndetshme për ekonominë. Pa tjetër, për ekonominë në i kontekst bashkëpunimi, tarifat janë të pashëndetshme. Por, nga ana tjetër, ajo që thash dhe përsëris, është se këtu nuk kemi në kushtet e një vendimi me natyrë ekonomike. Nuk është një luftë tregtare që ka hapë Kosova me Serbinë. Dhe këtë ta dëgjojnë mirë edhe serbët, ta dëgjojnë mirë edhe miqtë dhe partnerët tanë europianë. Nuk është në kuadrin e një lufte tregtare. Është reagim politik ndaj një shteti fqinj që tjetër thot e tjetër bën. Ndaj një shteti fqinj që hiqet si viktimë në raport me Kosovën, dhe që gjatë gjithë kohës i ngulë thika mbas shpine Kosovës. Është reagimi më normal në një situatë marrëdhënies anormale. Nuk është reagim i natyrës ekonomike.